se na lojme të mëre i bëjmë vete. Ol se na lojme të mëre i bëjmë vete. O prej kësaj pune, prapun edhe boci këtu. A baza fola kesa? Jo, bro, baza bo qëfar kesi, bo ti ma zhalat koht. Jo, bro, koj shqipu, edhe me fol ti kesi, ka pak unë nuk thon kesi, nuk moj me thon, pa ti avën e ki. Ta shveç kom të morë, ta shmës ta kthej kom bën prap. Jo, bro, se pe pinzer komen, pa s'ki nevoja ashtu, për përshëndetje për pullatën, u këthim edhe këtë jaft, u ju. O, këthim dhe i kalzova qëtë. Qëtu t'i dhe, mirë balla dhe tash. Pa i valla e qyre ti koj shi, me t'kalzu drejt, unë nuk bëkom dërtë fërt, po kur të folë njëri, më folë pak ma burnisht e ma me në që shma fëqishën e ma. A ke ti te burra që po thu ma burnisht? Bacalogë, bacalogë, bune, shtune, dile, sa di marë. U konë të ponë, boci? Që shma e të ponë, po ju më konë, vallahi, në duka gjenë që knash shpirti mu ka, po të kalëzën baca, bash knash shpirti mu ka, e ju më shku ka dalë-dale, hej, mërë koj shi, po shireti që ju konë në atë vëmë. Po ju mush ajo ledin, ajo aj vem i shaj. Qërë, ta është na thomë, qështë domë, të thomë, shka domë. Prekazi e glëgjani janë. Prekazi e dhe glëgjani, atje ka kërsit me 5-6-7, nuk o vanu fërt me 24 ka kërsit ka. Se i kanë sulmu aty ku duhet, ata s'pëdua emnin me o përmen, edhe ka kërsit. Topi, bame. Bibi, qërë, të ku ishi, se s'kom qare se jam knaq. Ja, pa shi, qërë, ja pa t'kjerë, allaj, pa t'kjerë. Edhe jo midh një, pa, t'kallëzaj. Jo midh një, se për 10 vjetë, kur shukonë Ramushi aty, jenë ardhë krejt politikajt e Kosovës, qëshëm qësh, që ta është ken da i të dhe, ken ata trimat, ken krejt pat burra, zi krejt a i sheshke, ka dalë, jo me s'ma po me kështë, po që pa e pava më sy se jo më konë vetë atë. Edhe për t'kallëzoj këshi, me marifet, edhe këj përvjetore koni mirë, bre, këj 24, se është arë dhe Ramushi dhe i, është miru, definitivisht. A, që bu ka kujtu këshi, një konë në kënëjke Ramushi ka qefë, me kënu, që me ditë nuk dirë, me kënu, po... E, kom telefon? Ja, kush marë në telefon? Pashojnë telefon? Jo, bre, pasha zote, se të shodhen të, po e ditë baca që ka qefë, a i me kënu, edhe për atër ti, për atër të krejta, asë ati duke zinë, ashtë mirë, ashtë, po së marimet... A, po do me cede të ndë me kënu? Bre, po, që me cede, jo mërë, po me veti une, që këj baca, po do në vitë një 3-4 fjallë me kënu, për atër të Ramush Aradinit, edhe që jo konë asë mirë, që jo majtë, asë mirë, a i vanë, edhe që jo konë vetë aty, se i ka ratë për datën, jo në hagë, jo anë, jo anë, nuk u konë fërë, besa asë familja, besa asë njerëzit që e donë, asë popullata, nuk ju ka ramë u gëzu fërë, na, një shku për 10 vjetë aty, po nuk në ka ramë u gëzu fërë, si vjetë, këta da i të dhe, këta politikaj tonë, këta, po ma hi me këtë politikë, së është, po i valoj, qëllë për i nati si një arë, mi pa marë marë i fetin, qërë e bazele. Qërë më si një shku? Wow, keveri si ti pushka, keveri si ti pushka, gurgullën te malja manaman, dine kushër dhe vrav. Gurgullën te malja manaman, dine kushër dhe vrav. Bavajra curin i kavali, bavajra curin i kavali, syre duli maj parja manaman, ma zuni shkon dal.
Syre duli maj pari aman aman, ma zuni shkon dal. O vaj sherife hovone, o vaj sherife hovone, djali pa thred baba man aman, bam dynja nuk o. Djali pa thred baba man aman, bab dynja nuk kam. O, bol, po mjeni nati, që s'mi t'fan zonë i si bërë. Qërë marë bërë, ja bra ku i shime s'bjeni nati, që t'u në ardhë. O, po pa që e fillon me kënu? Mi go bërë bërë, që t'u në ardhë i nati, për shëqë i shujtë, nasi mi ka dhima s'me jetës për parë. Po pëse marë me ardhë i nati, po në këta këtë kongë e kënu e bërë, të më shërë adinit. Edhe për t'ka bëzoj drejt e di që ku të rime, ku të shkojme, e kënanaj. Ja po. Në si ja pas pore. Ne, se mund tash po vjen i natë kështu se po, se knos, në valloj kur tum knos vit e bocin knon boci për mua. Do mi lonun kët punë krejt o kon shërhet i mall, ata ja, ajo. Po, po, ja, ajo popullaci o kon aty e ka pas far marifeti. Është dul Ramushi i foli 3-4 fjalë edhe tha ju foli, edhe nemen të familjes, edhe nemen edhe hiç e thoi ke thjesht, e thoi ke mirë, e faleminderit ju tha popullaci i njërt. Marifeti ndrysh nuk është, edhe dumi maru këtë punë, vish mi u kalzu, edhe politikajve, edhe populacës, edhe krejt, nuk ka domë këtu jo duga gjeni, jo kjo, jo ajo, jo kjo. Jo në venet shajta që preken me dorë për kazet lëgjan, edhe domi lunë shajta dhe domi majqit shajta. Pa, pa. Ty, s'ka! Qere? Unë në deshta, s'deshta, ku t'vjen data 5, 6, 8, unë jam për kazet. Që ashtu është? Te bëzari fatë. Se lumë boci me dota. Po deshta, s'deshta, unë ku t'bot 24 marë si jam ngloqan edhe që rë bëzalok. Këtu edhe u zatet e ndotat. 15 vjetë jënë bo që ka kërsit lufta. Edash, 14 vjetë që i kam syaj, apo mërve, që që t'ke mas ti me mirë, na toja ujë lumë. A që bra kina i sa në shkru me mëse më lebra me vonë, a? Qysh? Që 13 vjetë, ja ka njësë pak si mas... A jo, për ato që full boca edhe pesporë nuk jepë, gjuhë, tërtuke, pa u vjedhë këtë vanë solonë, për që do vjetë, për do minorë me sotë. E kure kam për vjetë urin ta? Kush? Shta be? Këta se mojnë ta publikisht ta timës që aty hinë mre, në thonë, a i kem rasi vjetë, po, digitronin për pava, taka, nuk i kanë mata që shë dje Kosova, që shë bojë, a i kanë buka, që në kanë buka, kana, po këta janë pakic, nuk janë bra shumic. A do me thonë, kjo s'ko ka për prijetër, këta si 30 Ramazoni, pa e do, heq. Për i shi, ditër e natër, janë do që rinë gjithë natën, tjerë t'i zavendësojnë gjithë ditën. Dhe i grojë 24 sa. Po 24 orë është kjo punë. Hajde shumë. Ledzo ma bra jërë sa të i kojë shise. Shënohet 15 vjetori epopeje së Dugagjinit, Glogjonit. Mira Dugagjinas kishin marshuar drejt kullës së Haradinave për të kujtuar kështu luftën e shejtë të UÇK-s. Të gjithë të pranishmit kanë thënë se lufta ushtrisë qëlimtare të Kosovës ishte e drejtë, raporton KTV-ja. Ramush Haradina ishte pjesë e këtij manifestimi për herë të parë pas kthimit për fundimtar triumfus nga tribunali i Hagës. Në emër të familjes së tij, Haradina ka thënë se ky vend është vet historia veprës së gjithë brezave, ndërka që një nga këshitarët e liderit të AK-s, Steven Shack, ka theksuar se kjo datë ka rëndësi dhe kuptim të veçantë, prandaj nuk duhet të harrohet. Për dallim nga viti i kaluar, kur kanë marrë pjesë edhe përfaqësues të jetës politike nga Shqipëria, Maqedonia dhe vendi, kësaj here në Glogjon mungonin krerët e lartë të institucioneve të vendit. E shka të tha baca? Pos disa deputetve. Shka të tha baca? Jo, pos disa, unë t'i njëjnë gishtë a kushukon. Qëta Recep Selima, qëta që e ka njësë luftën mas pari. Edhe si ka nalë, kur kur shqeq, ata nuk nalën. Edhe me dash me i nalë, ata s'nalën. Që ata shkojnë, si e në konë vetë ata akterët kërësori, unë konë vetë. Edhe zhërë me bacalat, të gjithë tri fjallën. Unë e thash pare. Po nuk duhet bra prej nati, kishë bë bëjt dishka, kishë bë. Hiqë bra kur zhjo, qëto data jënë data caktu me të shajta, politikën zhvillon e të shi, mu ishi me Seleni Ramushin, ishë mu bo kërë minister, as kërëtar, as ishë, politikisht, a për qëto data, pës t'ja rojmë, shkojmë e t'ilë t'ilë në rojmë, bëfsharë që ku ishi që i ledzove që da. Në ne bocin, a e kom një lajtë mirë. Qe, po, po. Valoj, për që ditë je kanë bosh më interesant kështë edhe dufart. Ja, kom su da marim bocit. Mërë dufart, kur të thusht, je kom një lajtë mirë, në falj. Si, në una kërpësjet bakbog. Po,
bas ma përmanë mbra në ullë shper. Se s'po kom dert, nuk po kom dert me konë, me konë dhe qështë si ma më rënë. Po dhe ty nuk po të bjenë, ty nuk të bjenë me thunë se o baca këtu. E qështë ty bjenë? Po ty me nuk bjenë marë prej notit temen më se përmanë. Ta rezaj si. Berisha me Haradinajnë, këtë jo marë vendimin për dhënjën shtetësie. Qështë, ka thonë Salia? Salia ka thonë. Gjë. Kryeministri Sali Berisha sulmoi mediat në Shqipëri pse e kanë kritikuar për nismën e dhënjes së shtetësive. Kryeministri Sali Berishës në një takim me kreun e Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës Ramush Haradinaj, që i liruan nga akuzat e tribunalit të Hagës për para pak ditësh, janë takuar ndërsa shtoi se e dinte se akuzat ndaj tij ishin politike. I pyetur nga mediat, Berisha mbrojti idenë e tij për dhënjen e shtetësisë, duke theksuar se ishte habitur që edhe mediat shqiptare sulmuan për këtë çështje. Lexoni dekretin e ish presidentit Berisha në korrik të vitit 1992. Në atë kohë nuk kishte ky reagim, tha Berisha, duke shtuar se firmosësit e aktit të pavarësisë ishin nga Kosova dhe Maqedonia. Berisha tha se do të firmos një vendim për dhënjen e shtetësisë për ata që investojnë në Shqipëri. Kryeministri tha se ndryshe nga sa druhet Brukseli, nisma e tij sjell paqe e stabilitet. Hej, mërë, ko ishtë si... Me gojë hape, këmë në pate. Po, jo, bre, me gojë hape, por më kellonë sa hi, po... Po, Sali, qërë, jo, bre, Sali, që nuk donë mjavdo këtë qiptare, për shaport atë ka qefë, mërë, në një orë mjavështin gjepë. Po, spilonë, bile, mërë, që tu... Mërë, që shë lëgjove ti, Ramushit të dega mjavdonë, edhe deshten atas, deshten Ramushit të dega mjavdonë, edhe vallaj të akonë. Po sa disa e ka re koma të manë. Po hi një dalë bashkur ka dasht edhe pa vetë, kërkon heq edhe i ngarkum shpin me orme, me asime, Allah i në rujtë. Edhe e din që ali, edhe e din që duhet mi adhonë, po nuk, që kjo farlojmi që po ma bon tik, Sali ka pun me ata të Shqipnis, bre burë, nuk, Sali nuk ka pun me neve, fa. Ne zgjetë na i njeri mi adhonë pashaportin, mirë. Jo, jo, na vlora që takin e kem në randë. E kem në randë dhe ka në thëtë me s'keni dërë vlasni, po vjen a i fylle, po vjen fylle këtu, po vjen gjyzlëk mirë, ka dalë, i kreun mirë. Kjo për i thëtë na i domë pashaportet edhe për dënë mi kry, bre bacë. Po se, dje u konë vlora që ta ku te nona, kam pi kafe, që ta fjallja ka thëtë? He, ma marë bacë, po nuk kip, që e nuk kip se më thumu se bacë a i denë krejt, i denë edhe nuk pëdune. Ku për dhe me që vlora u konë të na? Jo, që për dhe, po, Po sanë mërë këtu, këtë rrëth nuk bëhet pa e ditë baca. Sanë, e që s'du me folë, unë o tjetër gjohë, që du mi majtë ka pak, ndër ka pak. Qërë na i lajmë edhe që ato i vërbace? I ki do lajmë të mirë, asot, më sapë, se që aty kur të pava, tha, o, loj, dhe, bacë, kom e të knoqë. Qërë i është ka këtër? E që ta shë kom një të keqë? Ju, mërë bashkë, asot. A bërë më së më thonë hisë. Jo, dhe duhet me thonë ba, qyrë. Hajtë bro, ka dole, veç kohru, ka dole, legjama ka dole, se ka pak, po merë në thu, ka pak. Po. Për plasën, pa colë e qeku. Aj, për plasën, po qëfar lojmi kesh kuj, po lezoma marë pëse jenë për plasën. Zëvendës Kryeministria, njerët edhe Ministria Treksis, Mimoza Kusari Lila, ka kërkuar themelimin e Komisionit për zhvillim e procedurave për transferimin e aeroportit Ush Tarak të Gjakovës nga Ministria Mbrojtës së Italisë në qeverinë e Kosovës. Ky propozim nuk i ka pëlqyer Ministrit të Forcës së Sigurisë së Kosovës, Agim Qekut. Kusarit në mbrojtje i ka dalë shefi i partijës Bexhet Pacolli, a i ju drejtua Qekut duke i thënë se kur ka dhënë ide që tash i kundërshton të tjerve. Kusari Lila ka thënë se ka patur takime dhe bisedna ndërmjet përfaqësuesve të autoriteteve të Kosovës dhe atyre të KFOR-it italian. Si pasoj, ky vendim konkretizon dhe finalizon vullnetin dhe gatishmërinë e qeverisë së Kosovës për të marrë përgjegjësi të plotë a marrjen e aeroportit Ush Tarak të Gjakovës në rastin e transferimit nga Ministria Mbrojtjes së Italisë në qeverinë e Kosovës. Qërë, kujshi... Kërë fjalla për aeroport? Që është këta dy ministra, me një vena, Mimoza, edhe Kusari edhe Lila, ko kanë zëvendës këtë ministra dhe ministra të rektisë? Jo, mërë gojshimës pështjelohën se ajo ka një emën. Mimoza, Lila, Kusari. Që për një emër tre për mdolli. Dalë mërë tre se një... Si në Jean-Claude Van Damme. Që, po një e ka të burnimit, ashe, një e ka të qiknis, një e ka të burrit, një e ka të vetën. Nuk ka dërë që shë ka ajo Mimoza gata shkurte, ka mirë bëllë, po une për të kalëzën bëca aty. Aeroportin Gjakov duhet më marru. A ti pëse duhet? Se asë njëherë mjegla nuk i bjenë. Mjegla s'bjenë Gjakov. Që njëherë për Gjakov ësa? Po nuk bjenë ma... Edhe qërë nuk ka dhëtë Mimoza mi bo me shdrypë gjinja aty, po mi bo ushtarak. Aha. Edhe pëse Maragimi ka thonë jo, asë arë këtë... O ka të mi qunë Mitrovic. Mitrovic në veri, jo ka të mi qitë agimi anaj. Oja, di, kopilinu në agimit, po s'po du me kalzu. S'po du me kalzu me marrë vesht të tërkosh. A valoj, po pse,
Se bre ko shi kallëzama edhe vetë edhe që të punë se unë ti je djali më shumë, e di që bukë, je kokë radialit, unë gatonë edhe nëna jote. Ja po. Ta është fjellë, është i disë, është gjithë shka më kallëzën për ty. Po po të kallëzën edhe ty di shka. Pse Bexhet Pacolli mi nëru fjallët me Agim Çekin, po me shku fillë mi maru, su kërë ka maru hotelin aty, ato, me shku mi maru pa vetë hisë, mi shtu, shka ga me bove cement, mi shtu. Cement ato, mi abu ato trakat, shka ga, pse po vetë. Apo dëni me shdry balonat të shintas, po dëni o tjetër gjungë. Ato s'kanë qare bashkë. Pa, ama Bexheti du të mjadhon të ndirin, par me maru a i vetë që shme bo. Të në bani dëme, jo më marë Bexheti me parët vetë, apo thamë që të ndirin. Të ndirin, bu s'ka marë të ndirin, po vishë që në gishtin baca. A i thonë baca ti, se unë e baca. Baca, për thëshin e në. Unë e baca baca. Ti po më thirë baca baca, koj shi. Po, që po më këqyrë. Po, dhe baca baca, po, ti baca i thonë Bexheti. Baca, mo që unë me shku, ka dale, edhe mi marë dhe mimozi është e qati vendi, mi marë, mi këqyrë, me ekspertë, filmi janë i spunës. Qysh Bexheti veta? Po, vetë marë. Po, s'ka më në parë, si një vjetë s'ka marë rogë? Kush? Bexheti marë, si e kanë hekë për kretorit, a, ke kretor shteti. Si e kanë hekë, mos ka marë rogë. Që aj, koj shillë, bëfë, rogën ja kanë dhonë të në herët, rogën e ka marë, po thuj ti, edhe mes mi marë, a i s'lodhët bërë atë, më ka balë marë, hej, mo bre, qërë edhe naj lajmë, se të libra mëse më në me parët Bexhet Pacolli dhe me sene. Sa është me bacë? Unë jam i interesum që është mu bo aeroporti në Gjakovë, si ka thonë aja qika, mirë bëllë ka thonë aja farqike, ka thonë mu marru bë aeroporti, po më duhet me folë me Agimin pse ka kundërshtu, se në është ta kë ushtarak e dim naj sanë, po bacë ka e mërë menja që duhet mu marru bë aeroporti. Ngoni dhe bacën ka një, bashkë ngoni. E, kam një lajmë, që si trobot bacë. Këtë robo, oj, ko i shikë fjellu bra poshë, zote, fjellu, hajtë bre ta poshë, hajtë. Muja, ne jesë në Turqi. Ose, muja Lilia. Ha? Muja Lilia. Që mënaj muja, muja. Muja! Muja dhe Halili. Po. Po, muja dhe Halili. Ka shko në të rrënda, për shamën. E kemë në që atje një bjesh, në altë atje, kur ka këqy kalli, thoni, muja Halili. Po. Vup e kalë shu komen një kërsh. Së do fërkemi kallit muj, si thomë. Fërkemi kallit muj. Ku erë muj Halili martash, se pa mështin me kesh, marë ko ishi me qykëzorit, nuk e bata me endë me kesh. Muja dhe të shkon në Turqi. Po për që me lezojnë, ba? Sa po shkruni me aga shruna? Krejo të komunus Ramadan muja në salën e gjikimit ju lerua që në esër të udhtoj zyrtarish për në Turqi. Ja, ba, kretari Prizrenit. Aj, marë kojshi, aj, marë kojshi. Ta që muja Halili më që i ti bota, nuk e prava. Aj, marë kojshi, fërë du, bre, po që shë njës, bre, loj, më në ashtu muja, po muja në Turqi. Hajtë tash mirë, bre, hajtë. Avokati i kryetarit të komunus, Rushdi Berisha, tha se brenda afatit kohor në të parapar me list, do të paraqes kundërshtimet dhe provat për të hedhur poshtë akuzat e klientit të ti. Seanca radhës për gjasht e akuzuarit nga komuna Prizrenit do të jetë me 25 prill duke filluar nga ora 10. Kryetari Prizrenit dhe 5 zyrtarët e tjerë në seancën fillestare gjyqësore janë deklaruar të pafajshëm në lidhje me akt akuzën e ngritur nga Prokuroria Themelore e Prizrenit. Qërë shobac? Kujshi. Këto edhe kanë qitë në gjyqë dhe pelojnë me dorë jasa? O, kujshi, bre. O, kujshi, për të japin ninë që mujave të pesti për të dulin nuk e pranun akt akuzën, thanimit pafajshëm edhe i kanë qitë për deri, kanë shumë. I kanë shumë, herë. O, bacë, me të vetë i shka, për qështu dhe kërjetari Kaçanikut, pa të shku jashtë, veç mi lejnë zeka, për diko është. Jo, këj muja nuk i ka, nuk i ka qadrat atje, nuk i lonë. Kjo ka shkonë zyrtarisht, se e ka pas programume. Aj, Gjabir Zharkja e ka pas pasaportën, shtetas Suedes. Jo, barba, ca lëkta i ka përdu në vakt. Jo, thash, mos pëduhet me shumë mi lejnë zekan me lype dhe mujen. Jo, mërë muja, muja i ka matë, muja dhe qërë, o është burri fort, a i zharaf që të kretë. Muja i fort, mërë s'lodhët për atë mund, këthejet apeta, apet dhe në gjukime, apet asje. Po s'dija, mas i ka thonë, jemi pa fajshem, nuk e nalin mu. Se krytarën, vish ku të të tjerë krytarë i kryshere i ka thonë, rap edhe u kry. Për që ta nështë a e kryshere. Talë zërë një lajmë shpejt edhe, se e kom të mirë. Tho që, Serbia të mos dalë hoqë. Me rastin e 2 prillit. Mës dalë hëq? Po dhe mës më tja futë, hëq. Që pra këshin lëgjë ma pak ma mirë, se vëtë loj nuk përdi që shka e kam thunë, mës më kesh mara, a vis me mund të mund kia. Kryministri Hashim Thaçi e ka njoftuar kabinetin qeveritar për takimin e 7 me kryministrin sërb, i atë të pëllokin, se kështu ja përmen emni. Në mbledhën e qeveris, kreju ekzekutivit takimin e quajti maratonik. Por që si pas ti është për cilë me ga dishmëri për të lëvizur për para. Duash të shpresoj që e rast që u huqë nga Serbia të përmisohet me 2 prill.
shtu ka thonë Hashim Thaçi. Edhe pse nuk është arritur ndonjë marrëveshje konkrete për kryeministin Thaçi, takimi ka shënuar progres në procesin e dialogut për normalizimin e marrëdhënieve Kosovë-Serbi. Ai tha se për Kosovën pozicionet janë jashtëzakonisht të qarta, ndërkohë që me 2 prill pret një marrëveshje konkrete në mënyrë që, siç tha ai, të kalohet nga faza një shekullore e konfrontimit të bashkëpunimit e fqinjësisë të mirë. Qërë nuk du mi zgatë fërë që nështë ati e kem një farë vakti për farë marketingu, po vijgjë për du me të kalëzuhu të ashtë një 2-3 fjarë ma simshtinit të ashimit të ashasi. O të kumë kalëzuhu dhe i natë më kalim, po më dhimet, edhe pas ka thonë, më stashën Serbia këtë shantë, su kërë kalëshu këta me 2 prejtë me regullu, që shë lecove ti për këjshi, se une po mundona me të marvesh, edhe për të kalëzuhu i drejtë, u bo, su bo, ka thonë baca dhe i rapet për të thëmë. Je kanë pak mundim, po jënë ka bojnë edhe se fa, nuk jënë ka hekin. Kje që dhe së ka i vjetë bashkër kush. Tu ju marës aty në marketingi, më së më shtetë ashtë luka. Ja, me thashtë që ka dhe qështu që ja ka futë. Fuq, atë si për para thashtë që fuq këndësh. Marketing. Shërbeti omëll si amoreti Shpia dridhë dhe kalët veni Jo më mirë nuk kak si seni Tonat mirë ati kom veti Jëm produkti këti shtetin me arana Në autobana blejsa du se kejti kona Kësaj dëm zhjojnë pashat qat non Numër një gjithko me kon Ti mat mirën në shiove Jëm prej kënej prodhim Kosove Kalë dhe drejta pët pëlqen Lyp ku du se mkish do vene Donet shmon kur te provane Mame ku gjo nuk këm dron hiq Amoreti Quater në partneritet me Oricon Group, ekskluzivisht sjell firmat më kualitative europiane, ofron produkte për ngroje qendrore si kaldaja me dru naft dhe pelet, bojlera të kombinuar me 5 vite garancion, gypa Aloplast, kolektor e të tjerë, produkte për ujësjellës nga firma Sanipec dhe George Fisher me 30 vite garancion, si dhe MEPA me risin e saj, fontanat për WC me 10 vite garancion, produkte për kanalizim nga firma Geberit dhe Valsir. Ne ju bëjmë ofertën, jeni ju ata që bëni zgjedhjen. Tashmë me objektin e ri modern tek Izhito Prometi Gjakov. Quatern, partneri juaj për cilësi. Është koha për një universitet më ndryshe. Është koha e juaj. Mobileria Vivere. We are different. Kushi. Ej. Më vërë për të lëk, që vërë me mu të kje që ti gjysa ati, leja ta telefon në erë se vë ma bëni shpirtin që tu ma këni pru shpirtin. Leja bërë, shka e ka këshyur bërë këj gjithë. Shka i mërzeqem ti. Qysh? Shka i mërzeqem. Ma mërzeqem?
Po jo marë mërzi që më bëtë asë është asë herë. Jo marë bon edhe me i pas të lashët e mi jaj maj për veti unë ato. As kërkuj, as ty nuk mërziti, as kërkon tonin, as temin, as heq, i maj për veti. Shka e ty këshyush aty, kalzoj bas, bra? Vec pak bas. Ha. Hajnon, bënja baca bacit një torte se sëte pas kanë ditë lindjen. Hajt, me një cërshia aty për mja, drill, zë. Hajt, tëm. Më marë më zderra shdo se për më poku që... Që ma Facebook e ke qitë ditë lindjen? Kush marë ka qitë Facebook? Te marë e ke qitë? Ma braburë dhe vlejat pun ditë lindje se sër pun ditë lindje për qarë ditë lindje. Që a për ku pas gati të ure? Që ditë lindje në kom? Pas me lima e kom ditë lindje. Po, që këshëre. Abdullah Gjiko, kaj sot e ka ditë lindje. Lip në Facebook. Ma shumë, shumë. Këpot në ku të azit një kafe, qoja. Këpot në. Bacalok, unë lija ta se s'duhet mi bëtë ma dhe këtë punë se unë im ka plak. Bo zë marë. Valla edhe unë e mërzita. Po plakët bata baci. Qërë naj sant, që bërë këshin naj lajmë se nashkoj vakti, posha, lajmë. Ani, së tash në unë anë abja të orte. Një marë në unë anë e që marë në unë anë më i mërë. Qa ki, të orte për ditë lindë do të nëmërë? Mërë bërë, shuj ta, shuj se ditë lindës duhet me përmenë, i duhet. A di për i ku duhet me përmenë, i 10 vjetë dhe 25 vjetë, për 18 dhe 25, që aty të shërreti është, s'ka mu, hajtë. Ani, hajta të lexoj herë se bashkë të kojë interesant. Lidhja demokratike e Kosovës, LDK në bashkëpunim me dy partitë opozitare të Kosovës, Lëvizjen Vetëvendosë dhe Aleancën për Ardhmërinë e Kosovës, AOKs, dhe disa deputetë të pavarur kanë mbledhur 40 nënshkrime për themelimin e një komisioni hetimor për të hetuar faturat e energjisë për muajin janar. Ashtu duhet. Mo, të shi shumë, se ja kanë qitë rrëzën që ati jarë bënë gjukës, përdojnë me hekë, bërë burri folë, edhe pikë në pikë së fojtë në këtarë bënë gjukës. Pa, pa, dhe unë e ka lecova. Në në bërë shuj kuj shi, bërë se përdojnë me mlonë matë, nuk pa moj bërë minarë vetën, bërë kuj shi edhe bërë pëtut në përmjëdhë në anë gjinja, kriti du një sëj unë, si ata, po e kanë sulmu që jarë bënë gjukën, edhe ishtë gjalli pa shëq, edhe Ja me se pa të rritë, nërë, për të ke qësë për hekë e nëte. Kojshi, pa të duhet me hekë qinë në nëllë, të t'je ma nëllë, zërë për në gjukën, të shëmë i shkura në nërë për në gjukë. Po shka po marë faja i qështë janë ngrejnë në kërpeshin që ashtu shkanë. Më dhemë pëse, qërë të është, Ismet Beqiri jo qurë me krejtë kompaninë e vetë, e me këta tjertë, me marë në shkrimë, e mu quka dale, e jo fakturat, e jo me mledhë komision, po Pa di ave kini dejnë zjedhe, ashtë më tha që nuk më erdzani. Nuk më erdzani i braburi, folë që ja ka qitë të rezin që ashtu herë mësynë Bruxellin, herë mësynë Turqin, herë mësynë Anglin, herë mësynë si të bojnë të azhurë, maj fërë së fletë me tajës. Si të vjenë këta tonë për tokë, kur gjumë, mësë mi lezo bra që to... Ja, hashimin, s'pujnë, më erdzu, se ja kam pru për Bruxellit s'kejnë, nuk bjenë. Ja, ja, nuk bjenë marë shfarë. Që e pëthot bas, këj komision do të formohet në seancën e së premtës, ndërsa do të këtë 11 antarë në përbërje. Shefi i grupit parlamentar të LDK-s, Ismet Beqiri, ka thënë se janë plësuar të gjitha kushtet që të formohet një komision hetimor. Ku, bac, kjo pipi ka si futbol me lujt, një mëjtë. Edhe për mazgat, të gjitha kushtet, për gjitha kushtet e pa kushtet, Ismeti e tunë, këta jënë ka e dinë që hashim të ocin, ba djave kanë. E sulmojnë Arben Gjukën, e hekin shkretin, edhe i mujtë ditë kesh me i dalë mandati kretë, pa dhe për të galzoj drejtë, po Jo që ju bëhet kiameti, po se mëra bashkë edhe fakturat e rrimës, edhe që ata njerë që i përdalim që aty, o boj farlome, ta dhe na nuk përdim edhe kur për navjelin mërë las, ku shë ka navjelas. Kur për t'kallet të dita kuqe, kur për t'shukët të dita kuqe, apë dhe? Jo, e kuqja, e kuqja, e kallja tjetër, ato bojnë kur donë, si shë baca e. Baci një kallet si shpesh, e kuqja. Jo, mërë në plafer, mi plafer, po. E një me që kiti që apes gati unë e jenë plëcuar të gjitha kushtet. E, sen, sa o mi përmen që i plëcu kushtet. Që janë plëcu kushtet. Hajde të shi edhe najlem pash zotën, hajde. Hajde që edhe najlem. Apo him pak a komunat. Hajde, që ke mërë të rejtë a komunat? Kena një. Masi përmen. Se ty amira kesh, valoj, bësë me mërë vesh. Brezovica nuk shitet. Jepet me koncenzion. Që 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 Po që është marë më shqitë Brzovica, e në kofi me Shqipni, me Ferizaje me Shqipni, po që ku kini po marë ashtu, po Brzovica, po që farë shqitëni, po mi privatizu ka dole, me marë në një që si kur baca, si kur bëgjeti, mi marë, kështë bërë bashkë me lulli, i kështë shuat atë të Ferizë, se pëtonë s'janë, jasë janë, jakë janë, edhe... E që është basë,
me lule aty në Brezovica, aty me borë duhet më konë, që shme si. Ja marë, po gjithë, ku o mirë, ku o marifet, duhet mi përmen lule, si ke borë, si ke... Po du, po i qoj matë si në Dubaj. A, e që mervesh. Qendra skimit në Brezovic, që gjendë në komunën e Shtërpës, nuk privatizohet, por jepet me koncenzion. Shpjegon Ministria Tregtisë dhe Industrisë që këta tre vetë, Mimoza, Kusari, Lila. Njëherë është udhëheqëse e Komiteti Drejtues ndërministror. Për projektin Brezovica thot se është vendimi i qeverisë që kjo qendër do të jepet në shfrytëzim të autorizuar për 99 vite me kontratë të koncesionit. Njëjtë sikur që është dhënë edhe aeroporti ndërkombëtar i Prishtinës. Kishi. Ëh. Ishtu me ta boni vetën, nuk bëkom dert. Hajde. Me bomi marr dikush për 99 vjet. Po. A e menaxhon Shtërpca apet me çat flamurin, me çat flamurin në Serbisë që ka komunën aty. Allah bash këto mos an vetëm. Jo, ti po du me vetë se ti bu. Çfarë më frizy? Dalun e duna me vetë, nuna vetë ket këta tre vetë. Dalun mora le mora nunën din punë vetë, po kallzoj ti ko shi mas i pi lexon gjithë. Po qysh bre nuk e ndani gishtin këtu herë, gishtin këtu. Po ku e lëshon marrë Shtërpca, po nas po muja hekim një flamur marrë Shtërpca, qa që në botë vlefsh me këto komuna, një flamur edhe se ka qitë Kosovës, hes, vitë servise, ko, e për ne për do më shku mi shitë Shtërpca, po isë, Abat. Lema, lezoma dhe nga i lajnë tjetër, se si më ka du me folë. Abat, a përshë, mune e gjishtë një pëvënoj, a ma ta shkijet pëvënojnë tre. Që tre? Jumë ka di unë që ata e nga i nojnë tre dhe valoj, nuk e ka përcen. Ku gjojnë marrë me një mishit Brzovice në shtetë? Ja, si t'vje Mimoza të nëna me pikofe, e vesë, ka thonë, e vesë, që më ka thonë boci, a me flamur të atë nëna me thonë. Aja Mimoza, o e të bacelë, si s'po du mi di tjertë, aja Mimoza e ka mirë, në mujtë mi bo këtë plan, baca adë fërt, edhe në rënë fërt, edhe është qik gjenës, edhe ma shalë lajkof, ta najko, po nuk e leun ata, ke po ata frizuron të atë, herë dhe një i zi, herë një i kuq. Ata, a i gërçanis ma të Shtërpësën, i kanë ato, nuk lëhu njerë, nuk lëhu njerë pa në nëshkru Serbia që atje, nuk bëhet. Kus lëhu? Hajtë njerë, si. Mimoza? Nuk lëhu në marë këta gërçanica, Shtërpësa, këta me privatizu. Aha, unë të që pëthu për Mimoza, se keqa po folë njona, përëm sanë. Allah. Allah, ku i shri visku të prish në takit. Allah, së të ke prish asë në tos të aki. Po vazhdej. Prandaj, kjo vëdhë do t'jetë vetëm në shfrytëzim e kontratë 99 vjeqare që është praktikë ndërkomtare. Ka ndodhur që të kemi zhvillim të qyteteve të tëra, si për shembull Hong Kongit që janë zhvilluar me një kontratë të tjilë. Dëmek, bacë, nësë pjashia së mbashkejt, po veç nëllëtër... Ha? Nigo, bacëm, ta ka përcim Shtërpcen edhe Brzovicen, ka përcim a i herë se nuk imi të fuqishëm na me bodjo. Mu vërbacë allok, mu, ka përcima, mëse më fëllë për Shtërps mu. Hong Kong, po do mi bo t'i Brzovicin. Ten marrë ma burë që atje, mës mu kesh. Ta kon kohë botin. Mës mu kesh. Ka përcema, ka përcema. A ne dhe që pak po ta pojtë gjelbrim këtu, po ta hekin burë. Hajtë, naj lajnë tjetër, hajtë bërë se... Ishtë parkingu i unë mikut në kryesitet bëhet me park, bacë. Jo, që do bëhet mirë. Kush e dha këtë ide mërë, vëlloj marrë i fetë. Aha, hajtë jërë lezoma bashkë për kom qef. Ministri Mjedisit dhe Planifikimit Hapsinor Dardan Goshi ka pritur kryetarin e komunës e Prishtinës Isa Mustafav me të cilin ka biseduar për tarifat e leve të ndërtimit si pas ligjit të ri të ndërtimit. Ata janë pajtuar që deri në fund të prillit Prishtina të gjerbrot edhe me një park. Punimit në këthimin e ish parku të nëmikut në park qytetit do të nisin së shpejti. Qërë, dhe të lëkë, une atë Dardan Goshin. E një, është qaj lumeve që nuk i lënë mi prish të shtratijet, atë në që i për i disin shtratijet e lumeve. Po të që i për dalin nga e në? Po të që i lënë i Dardan Goshi, ishtë djali meqëm, djali këfjallët, e ka thirri se një shku me bo dërtë. Po unë nuk e di ku donë me bo park në këtë Prishtin, që është krejt beton, edhe krejt ndërtesat mëdo, edhe gjumë fëtyrë toke, që vynë në atë vandë. O, Dardan Goshi, po ku i marë për të një me qitë një syve, po ku është maraj parki unë miku të parë? Po ku ka pas marë parku unë miku i ka pas 3 kere, 4 kere i gëjë më bërë? A visë në hekëshi që të i para grandit që ato isa në është ta i bje pishmonë, do me hekë ato që i ka. Këto mërmire, po të ishin me hekë për grandit edhe grandit me që pak mani, se për bje tia. Këtë marë koj shi që po do në mi hekëshi ato, po do në mi bo bashkë me lullë që ato. Një lulli ishë me të randafilë. Hajtë bërë bacalëk, po parqet fort ato, hajtë se mirë bërë. Që po thëtë batë, këta ministri Goshi dhe kryetari Mustafa kanë folër edhe për problemin e mbeturinave dhe ndërtërtjera rrëth mbetjeve shtazore dhe ato materialit ndërtimor.
Që shma shka e ka thunë më 7 orë. Do me thonë, bërë login ka peqesim, ka pëtësohë finë mocat edhe qenë, edhe këta që po marojnë banjesa, që pelojnë të roqë, atë e ketë për qëto kanë folë. Për qëto kanë folë? Po. Po, valoj, bëllë mirë pas kanë folë. Po, ati që bërë login a myti këtu, krejtë, krejtë i lomë durë për i bërë login, veç, ata që menojnë me bu parqet mira, mirë bre, po me pas vanë bre duhet, hajtë bre kojshë i le dhe parkin. Jo, jo, s'me loja parkin se e kam edhe një lajmë, për qëse, për gjelë brem. Po, anë i qëtë malaj lajmin tjetër, le parkin se s'kanë ku bojnë park bre kojshë i punë, Kosovë në di. A për ju thu që ty në marketing, a për ju thëmë unë? Ha? A për ju thu, a për... Ha, që, për ju thëtë bëce? Marketing. Mobileria Vivere. We are different. Është koha për një universitet më ndryshe, më ndryshe, më ndryshe. Është koha e juaj. Quater në partneritet me Oricon Group, ekskluzivisht si sjell firmat më kualitative europiane, ofron produkte për ngrohje qendrore si kaldaja me dru naft dhe pelet, bojlera të kombinuar me 5 vite garancion, gypa Aloplast, kolektor e të tjerë, produkte për ujësjellës nga firma Sanipec dhe George Fisher me 30 vite garancion, si dhe MEPA me risin e saj, fontanat për WC me 10 vite garancion, produkte për kanalizim nga firma Geberit dhe Valsir. Ne ju bëjmë ofertën, jeni ju ata që bëni zgjedhjen. Tashmë me objektin e ri modern tek Izhito Prometi Gjakov. Quatern, partneri juaj për cilësi. Aga si shërbeti, omëll si amoreti Shpia drillë dhe kolët veni Jo më mirë nuk kak si seni Tonat mirë o ti kom veti Jëm produkti këti shtetin me arona Në autobona blejsa du se kejti kona Kësajtë më gjëm pashtë qatë non Numër një gjithë ko me kon Ti matë mirë në shiove Jëm prej kënej prodhim Kosove Ka dhe drejta pët pëlqen Lyp ku du se më kish do venet Donet shmon kur te provone Mo me ku gjë nuk këm droni Amoreti Dafina ka humbur shumë peshë. Dafina se cire e këta reklamuar me krenari trupin e soj përmes një fotografie e cila është fosë një... O, koj shimë, djebre se më këtë qitë takë të krenoj popullat. Ha, shëndeshëm, djehu mirë, rej, fokusuar. Qërë e Dafina se cire? Natën e mirë e bofshi se sonë të më ka dhonë, zjamim, ka dhonë, do se në që ju alloj, baca s'ka mujtë me najtë në shtahisë, më së shëni kusurë. Natën e mirë e bofshi shimë, jo, popullat, se sarë për janisi me folë, për kam në basi për thotë natën e mirë, se po folë lëmë vetë. Se na
qaj pune, u am skova zarovare, u am se i qesi ma vavloj, medin ka e nare. Wow, say, chelsea, my wow, loy, mad and kind of.